i cili t'jep të shpjegime për atë çfarë ka ndodhur. Pavarësisht nga mendimet që ndajmë të tëra palët këtu, ajo që unë duat të theksoj është që arroganca e ti ka kaluar çdo lloj kufiri, dhe në fakt kjo vjen edhe si rezultat i mendimeve të ti skizofrenike që ka për drejtimin e një vëndit, por vjen dhe si rezultat i kapjes partis majorancës. Ajo që unë duat të theksoj është që dhe vetë socialistët ndijen të përdorur në kulm për shkak sepse sot respektin ndaj tyre është, mos them, inexistent, jo minimal. Sot socialistët nuk përfaqësohen as në qeveri, nuk përfaqësohen as në grup parlamentar, dhe aq më shumë mund them në politikat e kryeministrit. Sepse vetëm socialistët nuk përfaqësohen në politikat e tij. Më pas për të vazhduar me ato çfarë ka ndodhur dhe çfarë ndodh realisht, çështjen me Gonigal. E kuptoj frikën dhe panikun që kap kryeministrin dhe kjo ndodh për shkak të zullumeve të tij të mëdha që ka bërë, por nga ana tjetër përgjegjësitë që ai ka marrë si kryeministër, duke përdorur institucionin e kryeministrit, ka vendosur në pozitë shumë të vështirë shtetin shqiptar. Megjithatë, unë mendoj që 2 marsi po vjen java tjetër, uroj që mos na smuret kryeministri, mos thot që jam smur me një grip flam dhe të mos vi përsëri. Nuk ka ndonjë një çamë të madh, do t'ju përgjigjet pyetjeve të deputetëve, por frika e ti tregohet me mënyrën se si ju keni ndërtuar strategjin mbrojtse duke pezulluar komisionin hetimor për shkak sepse keni çfuqizuar ligjin për komisionet hetimore. Tregon panik, tregon pasiguri, por tregon edhe mungesën e vizionit për të drejtuar këtë parlament. Zua të zjatëm shumë, dua të theksoj që kemi nevoj për një parlament funksional, por mbi të gjitha kemi nevoj edhe për institucione të cilat janë funksionale. Çështja me Gonigal do t'i shkoj drejt zbardhjes, nuk do t'a zbardhim ne, kam për t'a zbardh vetë amerikanët, nuk ka për t'a zbardh politika, as portalet tona, po as gazetat e Amerikës, do t'a zbardhim vetë ata sepse përfshirja e kryeministrit ton dhe institucioneve të shtetit shqiptar ka kaluar të gjitha limitet, qofshin to diplomatike, apo edhe në rastin e një vendi partner, si që Shqipëria apo dhe antari NATO-s. Faleminderit.